Nijeti, vëllezër të nderuar. Nijeti. Ajeti po vazhdon për hir të Allahut. Ky nijet duhet të jetë i pastër, i sinqert në çdo obligim, në çdo ibadet që e ka bo Allahu xheleshanuhu. Nuk mundesh me përly nijetin me thonë po shkoj në haxh vetëm se i kam bo do vjet. Apo po shkoj në haxh se kum met ma i madhi në shpi. Apo po shkoj në haxh se po du me më thonë baba haxhi. Apo po shkoj në haxh sepse une i kam sendet e duhet mu bo haxhi patjetër. Pra me këto gjona nuk duhet me përly nijetin të nderuar vllezër. Vetëm për hir të Allahut shkohet në haxh. Vetëm për Allahun shkohet në haxh dhe vetëm për Allahun.